Më realisht, edhe në të kaluar kemi pas arrestimet të zyrtarëve të policisë së Kosovës në numër të madh, sigurisht në këtë rast. E veçanta në këtë rast ishte sepse kemi të bëjmë vetëm në dy pika kufitare, edhe mund të themi se kemi të bëjmë gati me një stacion policor. Që i bje se kemi të bëjmë komplet ndrimët e një pike kufitare, me që kam le me dyshu se çështja e sigurisë kufitare është kogja keqë për faktin se është cenum faktisht siguria Kosovës në kuptimin e cenimit sigurisë kufeve, nga se policët që kanë qenë numër të madh, por mes me thonë krejt, mes që neve kemi informacion se vishë një zyrtar nuk është përfshim, një zyrtar policor nuk është i përfshim, atëherë të me kuptu që ajo pik, ajo vend, ka qenë një pik apo një koridor i grupeve të caktume kriminale apo dhe të tjera. Dhe për mu më shumë të shqetësues ka qenë fakti që ky hetim është zhvillu vetëm për 10 muaj dhe çka para 10 muaj apo çka pas. Bedri Elezi, një ekspert i sigurisë që bën raporte dhe për punën e institucionave të sigurisë, ka folur pikërisht për rrezikun e kalimit të kufirit pa u regjistruar në sistem, edhe nga persona të rrezikshëm. Pastaj mundësia që neve kemi thonë disa herë që në kufit tonë të futen persona me rrezikshmëri të lartë, dhe nëse një zyrtar policor mbi qëllimin e morrjes me të përfitimit personal në mënyrë të paleshëm, lejon domethënë qarkullimin e njerëzve dhe mollrave, potencialisht për atë person nuk ka kategori të persona me rrezikshmëri të lartë apo jo, apo qarkullimit mollrave me rrezikshmëri të lartë apo jo. Nëse do të kishim një numër të madh të zyrtarëve policorë në gjithë territorin e Kosovës, qofshin edhe 500 ato, nuk do të ishte e madhe se sa të kemi domethënë një numër kaq të madh, apo mund të themi 100% të zyrtarëve policorë në një pikë kufitare, sepse në mënyrë të drejtë për drejtë, në atë pikë kufitare neve nuk kemi kufi.